Tani do të kalojmë linjen në Finland, gjithmonë nëse personi me cilin do flasim ndodhet atje, sepse unë kam kuptuar që është në lëvizje. Bëhet fjalë për zotrin Lulzim Begjeti, është arkitekt në Finland. Do flasim për disa projekte të punimit të objekteve nga druri, pra bëhet fjalë për disa projekte ekologjike, prapa të cilave qëndron në krye zotriu Lulzim Begjeti. Zoti Begjeti, përshëndetje, mirëmëngjesi nga Radio Televizioni Dukagjini. Mirëmëngjesi juve. Për t'ju përgjigjur dilemës time, nëse jeni në Finland apo në ndonjë vend tjetër, ku jeni? Tash jam në Helsinki. Në Helsinki. Shtëpi, do të thonë. Jeni në shtëpinë tuaj. Në zyrë, në ofis. Si është e mundur, domethënë që ju shohim, si është e mundur? Domethënë pse ndodhet që ju shohim herë në Poloni, herë në Finland, herë në vende të tjera? Janë udhëtime pune këto apo thjesht për kënaqësi? Ajo sigurisht janë udhëtime pune, domethënë kompania jon BVG Housing përfshihet në disa vende. Vendi më frekuentiv i tyre vizitatorat punës është padyshim Polonia dhe Çekia. Në Poloni kem produksionin tonë të kuzhinave dhe mobilierive që i përdorëm në, ndërsa në Çeki e kemë produksion e shtëpive. E Finlanda di e selekcioni fundit. Keni ndërtuar profilin një arkitekti të veçantë, sepse punimet tua ja kam për bazë drurin. Vetëm drurin, apo edhe drurin? Edhe. Edhe drurin. Të gjitha materiali që janë lidhshmëri me drurin. Dhe me thonë, teknologjia të cilën ne e përdormi është cross-laminated timber. Kjo është një teknologji mjaft e avansume, edhe si specifik kryesore e saj është emitimi zero i karbon dioksidit. Dhe me thonë, këto lloj shtëpi të përnuara në këtë teknologji nuk emitojnë fare karbon dioksid, janë jashtëzakonisht të shëndetshme, janë jashtëzakonisht rezistente ndaj termeteve, si dhe një specifik veçat e kanë se nuk djegë, nuk kallë, dhe me thonë, janë rezistente të flakës. Qëdir, duke si qëdi, mirë po fakt është. Zotë Begjeti, kemi në dalje edhe një video, ku po shihet një vinç duke montuar disa struktura prej druri, dhe me thonë, këto janë struktura që montohen njëra me tjetërën? Po, mure tona i kemi të patentume, dhe me thonë, kemi punu në patentime rikun prafërshë 7 vite, edhe një kompani zvisrano qeke, e cile i prodhon këto paneli, si të thamo, se muret për neve me specifikat tona, na i bojmë montimin e tyre, bojmë izolimin e shtëpive dhe si të gatshme, mandej të mobiluara tërsisht i transportojmë për në Finland, ose në gjithju ku ka nevoj. Një punë fantastike kjo, vërtet shumë interesante me kuptu detaje rreth angazhimi tuaj profesional si arkitekt dhe kompanin që përfaqësoni. Çka paraqet projekti ekologjik Vjosa? Së pari kisha dashur me bisedu rreth çështjes ekologjike. Po. Në Evropë, sidomos në Finland, që është një shtet me traditë diku 500 vjeçare të ndërtimit të shtëpive të drurit, është shumë strikte përdorimi fjalës ekologjike. Jo gjitha shtëpit janë ekologjike. Nuk mjafto vetëm se të thuhet se shembull është e punume prej drurit. Nuk mjafto vetëm se ajo. Po jo disa norma cilat duhet mi u përmbajt. Edhe këtu i kemi strikt, dhe me thonë nëse përdorët termi ekologjik, janë disa norma të cilat duhet me u plotësu. Kampusi Vjosa, dhe me thonë shtëpit cilat ne i ndërtojmë Vjosa, ashtu i kemi mbërtu na, bast vajzësime, këto projekte fundit cilin e kemi realizun në fakt është posa e vendosër në Helsing, mastri dikun me tretin gusht filon një panajr ashtu i madhi shtëpive, jemi prezentu sa ty, mi po kësaj radhe nuk garojmë, por jemi tëftuar si nga komuna të prezentojmë, dhe më thonë, komunën me projektit tonë. Ju këni marrë dhe një ftesë nga Organizata Botërore Shëndetësisë për të bërë një prezentim atje. Kjo ka lidhje pikërisht me projektin Vjosa. Kur do të ndodhë prezentimi?
fakt është kjo, dhe më thënë, ka marrë një ftesë nga WHO-ja, edhe ideja e kësaj është se do të prezentojmë një projekt si projekt unikal në botë, duke përfshirë si trajnimin edhe edukimin e adoleshentëve autik, mirë po në facilitetet tona, dhe më thënë si në projektet cilat i përpunojmë në shtëpi tona, cilat janë pikëspari të shëndeshme, janë preferuese edhe normalisht se ftesa ka ardhë dikun për muin maj, nëse më kujtohet ashtu të vitit tashëm, mirë po nuk di saksisht se kur do të mbahet, edhe njoftimet bëhen mande me kohë. Mirë po, po prezentimin do ta bëjmë në këtë në Gjenevë, do me thonë, edhe arsye e kësaj është se organizata shëndetësore botnore nuk ka fare projekt për autizëm si kompleks. E na kaftu me prezentu këte projektin tonë. Shumë bukur, në cilat vendet botës keni projekcione më shumë, keni punime më shumë? Ne jemi përshëndur në Skandinavi, në Finland, arsyet janë të shumëta, dhe më thonë jemi të jetu këtu ka tashe 30 vite, fëmijët janë shkollu këtu, djemë të me udhëheqin kompanin, unë jam ashtu si një persona mësor, ta them, nuk përzihem fort me kompanin, bjerimi djali maja, totalisht e udhëheq kompanin, djali vogël genci, a i bën vizualizimet dhe dizajnet, unë ashtu e për një farë mështetje. Pra, paka shumë është një biznes familjar, apo? Edhe një punë ekipore, në familje. Sigurisht se, po. E sigurisht këtë e për shumë këtësi. E kjo është nësi e për përzabrin. E përme, ju thatë që e keni të përshëndruar gjithë punën në Skandinavi. Kjo ndoshta për faktin që finlandezët sidomos e vlerësojnë më shumë këtë mënyrën e jetesës ekologjike, të banimit ekologjik? Po, fakt është kjo. Tu ekziston një farë ashtu parole e pashkume, të them ashtu, përderisa njerës shkojnë në markete me blet qëmsht, të them bio, dërsa jetojnë në bloqe betoni, këtu nuk ekziston kjo mënyrë e jetesës. 70%, bi 70% të shtëpive jetë të ndërtuara pikrisht nga druri, ndërsa këto shtëpi tonë, cilat na i bëjmë, nuk kemi asgjë post drurit. Edhe izolimit i kemi nga fiber drurit, edhe membranat i kemi nga drurit, edhe fundamentin e kemi nga drurit përzim me hekur. Asë një gram beton nuk përdormi në tërë shtëpijin, dhe me thonë. A e ka koston më të lartë apo më të ullëtë, ndërtimi i një shtëpije përshemë nga druri? Jo, më të lartë. Më të lartë. Definitisht më të lartë. Për në Finland, nëse mirët parametri i Finlandës, atëre dyshimi nuk është edhe aqë i madhë. Mi, për nëse mirët si parametr kostoja e ndërtimit në Kosovë ose në Balkan, atër pa dyshim është e lartë. Mirë po, ne jemi të e bo edhe një projekt tjetër tash, të e pregaditën një sistem të ri, një teknologji të re, e cilë ashtë edhe kjo nga CLT-ja, mirë po të ashtë të quajtur paneli sandwich. Kjo do të jetë me kosto më të ullët, edhe besoj se do të jetë atraktive edhe për tregun e Balkanit, Shqipëri, Kosovë, se kemi edhe Shqipëri një, jemi të e pregaditën në fakt një projekt edhe atje, në njërën nga perlat e Shqipëris, me familjen e Besnikores, dhe më thonë babajnë e Rita Ores, jemi në fazën e përpunimit, dhe ideore është si do të fillojmë edhe atje diska të përbashkë me bo. Dhe më thonë, jeni edhe në bashkë partneritet me familjen Ora, familjen e Rites. Exakt, kjo është ideja, dhe më thonë, edhe ata e ka përkraket idejen tonë, se jemi të e bo një koncept jetësor totalisht ndryshe. Këto shtëpi tona nuk i përshtatën gjithë do kujtë normalisht, po i përshtatën aty në personat cilët e shmonë jetën edhe jetën e shëndetshme. Në plan kemi në këtë perle në cilën nuk të zbulojt tani, ti ndërtojmë dikun në rreth 150 shtëpi, për faktisht që të gjitha shtëpi të janë si modulare edhe mobile. E për këte kemi dhe më thonë patentet, edhe lirisht mund të them se pos neve nuk i ndërton asë kushën këtë mënyrë. Unë të kërkoj ndjesë se përshka këtë kohës tani e kemi orën e sakt si në Finland. Falënderit shumë dhe të dëshiroj shumë shëndet edhe punë të mbarë ty dhe gjithë familje suaj. Falënderit shumë, falënderit për ftesën edhe dëshiroj sukses edhe gjithat mirat edhe juve.